Shirin Bruna, vë përshëndetje për të gjithë telespektatorët e cilët po na ndjekin përmes ekranit ton televiziv me drejtë sot. Shirin, një përshëndetje më e veçantë, më speciale shkon për të gjithë mysafirët tanë të cilët ndodhin sonte këtu. Janë mbledhur artist nga më të njohurit, artist dhe dashamirës të skenës, artit të shkruar dhe artit skenik. Në natën më të gjatë të vitit, të presim gëzuar 2024. Të lërujmë së dhe pak brengat tona dhe gjdo gjë të lëmë pas për një moment, për një qast, të festojmë dhe të mirë presim një krahapur vitin që po vjen. Kam gjetur edhe pak kohë, kam gjetur edhe pak orë deri në pritjen e vitit të ri 2024 dhe ne sonte të këtu së bashku me orkestrën si Dalitë dhe të gjithë artistët tonë nga Medveqa dhe Anekant trajeve tona shqiptare, jemi mbledhur për ju miqtëni të sjelli pakës dritë, pakës shpresë, a momente të paharuara për ju. Medveqa sot është themeluar për ju të dashur miq dhe jeni munduar që sa do pak gjatë rrugtimit tonë të jeni zëri juaj, zëri arsyes tuaj, zëri i çdo sakrifice, i çdo njerit për jush. Prandaj tani së fundi së shpejti në fakt do vim edhe në 10 vitin e parë të themelimit, pra jeni në dekadën e parë, ndërsa është viti i 4 që Medveqa sot organizon manifestimin, të themi programin festiv dhe shumë qëka tjetër që kemi realizuar gjatë rrëftimi tonë, një tashë në i keni të njohura dhe ndoshta në këto momente ja vlenë të ripërsëritën sepse ne nuk ndalojmë. Nuk ndalojmë rrëftimin tonë, redaksia me drejtë sot do tjetë afer jush, afer gjdo qëtëtari, do tjetë zëri i se cilit për jush anë në banë dhe jo vetëm.